Nuk do t'a njihni, po t'a shikoni në rrugë. Efi e emisionit të dashuris për ndryshime drastike në pamjen e saj. Efigenia e njohur si të gjithë nga Efi, duket se ka vendosur të bëjë ndryshime rënjësore në paraqitjen e saj pas përfundimit të eksperiencës së fundit të reality show Kepi të ndimeve. Ish konkurentja e emisionit të dashuris e nisi fillimisht duke rimodeluar hundën e saj, operacion të cilën u shpreh se mendonte prej kohësh ndonse kishte hezituar deri më tani. Pse jo, fundja një ndërkohë kur operacionet plastike i janë bërë të modës, sidomos ai hundës janë kthyer në një gjë mos e të zakonshme. Pas kësaj radhën e kam flokët, Efi ka ndarë me ndjekësit e saj disa video në Insta Story ku duket ndryshe me baluke tashmë dhe flokë ster të zeza. E po në një kohë kur ky model për i kthehet fuqishëm në mod, nuk ishte se si të shpëtonte dhe ish konkurentja Efi. Kujdojmë se Efi është një nga konkurentët më të përfolurat të sezonit të tretë të emisionit dashuris. Gjatë rrugëtimit të saj në emisionin e dashuris, ajo zhvilloi shumë takime me Samion për që doli vetëm. Më pas, vazhdoi programin të kepi të ndimeve, përsërish, edhe aty nuk u të ndua mjaft nga fationi.